حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Të nderuar vëllezër xhamatllin, të nderuar besimtar. Kret feja jon, Islami jon, imani, suksesi, veprat. A e dini se në cilin organ të trupit e kanë vendin? Përgjigja do të ishte se kret feja jon, ky islam, me këtë madhështin e vetë, vendi i imanit, islamit, kësaj feje, është zemra. Këtu. Ala wa hiya al-qalb. Të nderuar vëllezër xhamatllin. Për shembull, një vetur, një kerr, një automjet, nëse nuk e ka motorin, jashtë s'ka dobi kur gja. Duket e bukur, por neve automatikisht kur shkem një vetur me ble, për shembull, pyesim për motorin. A mos pëlqen ulje dikun? Dhe kështu të me radhë. Sa PS është? Sa kuaj ka? Sa fuqi ka? Sa i ka të kalum? Ato pyetje që parashtrohen tek një blerje, një keri apo automjeti. Pastaj i blejmë. Më thënë, koka apo baza e automjeti, e një automjeti apo një keri, çka është? Motori. Edhe baza e kësaj feje, kret islami, kret imani, ku është? Ku e ka vendin? Në zemër. Për këtë arsye dietarët e islam kanë thënë, të nderuar vëllezër, el-qalbu melikul jawarih. Zemra është mbretër. Zemra është mbret i gjymtyrëve të trupit. S'pe kuptoj. Pak më ndryshe. Zemra është si një komandant. Tash është e qartë, apo? Na e dim se kush është komandanti i ushtrisë. Nëse ky komandant i ushtrisë është i drejtë, edhe ushtria është i drejtë, apo e drejtë. Nëse ky komandant është i korruptum, del në front me ushtrinë e vet, po është i korruptum, sepse është pagu për me up luftën, i çon në helaçe ushtrinë e vet. Me një fjalë tjetër, dietarët islam kanë thënë se zemra është përkthyes i gjuhës. Zemra është përkthyes, përkthen. Çka keti në zemër del pi gojës. Apo? Në kuptimin e gjën. Qysh mund është ti me marrë vesh dikon se çfarë burri është?
Qysh mundesh me kuptu dikon se çfarë njeri është? Min lisanihi, faktikisht prej gjuhës tina. Burri mirë dallohet prej fjalëve të mira. Burri keq dallohet prej fjalëve tina. Por zemrat i din Allahu. Neve nuk gjykojmë në zemra, se s'muj me gjykune, se ti qa ke ti në zemër. Edhe ti nuk e di në që kom zemër. Na gjykojmë në vepra. Na gjykojmë në vepra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ndëruar vëllezër, këtë hadith e kom treguar, po e përsërisim, sepse fjalët e Allahut edhe fjalët e pejgamberit duhet mi përsërit, duhet mi mësu, pastaj duhet edhe mi praktiku. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudghah, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasadat jasadu kullu, apo kama qala nabiu alayhi salatu wasalam. Dëgjoni mirë vëllezër. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, në trupin e njeriut gjendet një organ. Faktikisht në trupin e njeriut gjendet një cop mishi, me kuptu ma qartë, një cop mishi. Nëse është i shëndosh, këtë trupi është i shëndosh. Çaj cop mishi në trupin e njeriut, nëse është i shëndosh, këtë trupi është i shëndosh. Nëse është i smur, po këtë trupi është i smur. Më thënë, në aspektin fizik, dihet, kur smuhet zemra, duhet më shumë e kontrolu. Te kusht, te kardiologu, me marrë masat, dhe kështu të më radhë. Po në aspektin e sheriatit, zemra kallëzon, se sa po punon me sy, zemra kallëzon, se sa punon sa e të punua me duar, zemra kallëzon, se sa po punon me kom, zemra kallëzon, sa për i përgjigjesh urdhnit Allahut, dhe sa për i përgjigjesh mësimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ela inna fil jasadi mudghah. Nëse që këtë cop i mishit është i shëndosh, kretë trupi është i shëndosh. Nëse është i smur, kretë trupi është i smur. Ka thënë Rasulullahu, ela wa hiya al-qalb, ka thënë ajo është zemra, të nderuar vëllezër xhamatli. Dietarët e Islam të nderuar vëllezër kanë thënë se zemra e njeriut në aspektin e sheriatit, zemra që na e kemi të futur në trupin ton, ky organ, kanë thënë zemra ndohet 3 lloje. Zemra ndohet 3 lloje. Lloji i parë i zemrës kanë thënë është al-qalbu sahih ose al-qalbu selim. Lloji i parë i zemrës kanë thënë është al-qalbu selim, zemra e shëndosh. Lloji i dytë ka thënë al-qalbu al-marid, zemra e smuar. Dhe lloji i tretë e zemrës, apo lloji i tretë i zemrës, kanë thënë është al-qalbu al-mayyit, zemra e vdekur, ka vdek. Po ai gjallë bre është, po i ka vdek zemra. Ai jeton, ai shikon, ai hec, ai punon, po zemra ati ka ndru jetë, ka vdek. E çfarë zemër është ky lloj i tretë? Al-qalbu al-mayyit huwa al-qalb al-qasi, zemër e ngurt, alladhi la ya'rifu rabbah, e cila nuk e njeh Zotin e vet. Që kjo zemër e vdekur nuk e njeh Allahun, nuk e njeh krijuesin. Wala yastajibu nida al-haqq, as nuk i përgjigjet thirrjes së vërtetës. Nuk i përgjigjet ezanit, nuk i përgjigjet islamit, nuk i përgjigjet mësimeve të Allahut, mësimeve të pejgamberit alayhi salam. Wa qad ushriba al-kufr, wa qad ushriba al-kufr, hadha al-qalb ushriba al-kufr aw al-ma'asi hatta ghulifa wa tubi'a 'alayha. Çka zemër, Allahu më na rujt, zemër e vdekur, ose është e ngjyrosur, ngjyroset ose në kufër,
ose ngjyrosët mëkate gjunahe. Pastaj shtambili, vula. Kur ti qitet vula zemrës, qesaj zemre, mo ky njeri është gjallë mesin e njerëzve, po kërkas është. Kjo është zemër e vdekur, Allah me na rrit prej zemrës së vdekur. Kurse lloji i dytë, para të parës atë nalt, është el qalbul marid, është zemra e cila jeton, por e përzime me xhelozi, me inate, me gibete, me mthashe thene, me të këqija, zemër, do më thonë, e palavitne, edhe në hajr edhe në shërë. Edhe hajr bon edhe shërë, është i smur, kjo zemër është e smur. Bon edhe mirë, bon edhe keq. Bon hajr, bon edhe shërë. Bon gibet, bon haset. Pason epshet, e knaq vetën e vetë. Do më thonë, më katon Allahu subhanahu wa taala, kjo zemër ku duhet me shku? Me një herë duhet me shku më u dorëzu në sallën e operacionit. Në aspektin jo fizik, për në aspektin e fesë islame, do më thënë, duhet mu riparu kjo zemër me çka? Mu pendu drejt Allahut, me kërku falje, me përmisu vetën e vetë, me pas kujdes shikimi ti, dëgjimi ti, gjuha ti dhe kështu të me radhë. Kurse lloji i parë i zemrës, kanë thënë, është el qalbu selim, zemër e gjallë, e stërmbushur me dashurinë ndaj Allahut azza wa jall, e pastër nga dyshimet dhe lart nga epshet e kësaj dynjaje. Që kjo është zemër el qalb selim, ku Allahu subhanahu wa taala të ndëruar vëllezër e ka përmendur edhe në Kur'an. Këtë zemër, llojin e parë, e ka përmend Kur'an, ka thonë yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ash-Shu'ara ayati 88-89, thot Allah subhanahu wa ta'ala yawma la yanfa'u malun wala banun. Atë ditë, kur atë ditë? Në ditën e Kiametit. S'ka me të bëjë dobi kur gjë. S'ki avokat atje. S'ki kërkon. Ti me Allahun. Yawma la yanfa'u malun wala banun. A ditë s'ka me të bëjë dobi as pasuria, as evladi. Kreti vetëm le kemu kon. Përveç atyre që kanë me dalë për Allahut subhanahu wa ta'ala bi qalbin selim, me zemër të pastër. E mirë, çka do më thonë zemra e pastër? Edhe njëherë. Dietarët islam të ndëruar vëllezër kanë thonë se zemër e pastër apo zemër e pastër është ajo zemër që është larg prej 5 sendeve. Është larg që kjo zemra e pastër. Nëse në ditën e Kiametit a kena me dalë për Allahut, kur gjë s'ka me na bë dobi, as pasuri, as evladi, përveç atyre që kanë zemrat e pastërta. Merr me mend. E mirë, shko është zemër e pastër? Cilat janë ato zemrat e pastërta që janë të pastërta për 5 sendeve dietarët kanë thënë? Pi bidatit, janë të pastërta për bidateve në fe, janë të pastërta prej shirkut. Shirkut nuk i bën shirk Allahut, kjo zemër i drejtohet vetëm, faktikisht nuk i bën shirk Zotit, po kjo zemër adhuron vetëm Allahun azza wa jall. E para shirku, e dyta nuk bën bidate, e treta kjo zemër nuk e pason kujtjen edhe epshin. Është kundër. Allahu thot haram, haram. Allahu thot halal, halal. E katërta nuk bjen dyshime. Edhe zemër e cila është në gaflet. Zemër e cila është në gaflet, do më thonë zemër e cila e haron Allahu subhanahu wa ta'ala. Që kjo është qalb selim. Allahu në bëf për tyre, ja Rabbel Alamin. Nesër, murin gjallë para madhnisë Allahu azza wa jall, bi qalbin selim, me zemër të pastër. Une, që sa vite imam, që sa vite, do më thonë, po bëjt davet në rrugën Allahut, në fushën e davetit, edhe jem të pa, edhe po shikoj, edhe po vrej. Subhanallah, hasim shumë njerëz, rrim me shumë njerëz, ndëgjojmë shumë njerëz. Po foli për ata që falin namaz, Po foli për ata që s'falin hiç namaze. Zoti u dhëzoft. Për ata që falin, i kanë qëto smuja. Këtë sëmundje në zemrat e tyre. Do më thonë gjuha tyre s'është rahat.
faktikisht një fillimisht pi zemrën se kanë të mirë, pastaj edhe ndoshta i fal 5 vaktet, lexon Kur'an, shkon në umre, ndoshta ka kryer edhe haxhin, bën punë dhe vepra të mira, por kur e kthyer në fund subhanallahu, zemra ti katastrofë, gjuha ti katastrofë. Allahu më na ruajt. Të nderuar vëllezër xhamatllin, të nderuar besimtar, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe me këtë hadith pe përfundoi hutbën e parë, ka thënë pejgamberi alaihi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbu. Nuk ka mundësi me qenë imani i besimtarit i drejt, nuk ka mundësi me qenë imani i një besimtarit i drejt përderisa nuk e rregullon zemrën e vet. Edhe nëse nuk, derisa, pastaj ka thonë, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbu wala yastaqima qalbu, edhe nuk ka mundësi mu i drejtu zemra derisa do ta drejtoj gjuhën e tij. Për imani, secili na e kena imanin në zemrat tona, e besojmë Allahun. Po ka thonë, nuk ka mundësi me qenë imani plot, mu drejtu që ky iman, mu kon stabil që ky iman, derisa ai e përmison zemrën. Edhe nuk ka mundësi me qenë zemra ti e përmisume derisa do ta përmison gjuhën e tij. Rahat sot s'jon musliman prej gjuhëve të muslimanëve. Rahat s'jon. Pi aty në ndoshta dhe që falen, edhe që shkojnë ndoshta në xhami, duke shpionu, duke bo gibet, duke bo më thashe thene, duke shpif, në anën tjetër i gje, të cilët japin sadakan, do shta agjerojnë, do shta lexojnë Kur'an, do shta shkojnë qabe, kurse në anën tjetër, Allahu me na rujt, bëjnë dallavere, bëjnë, o Zotu Allah, unë po shoh, po vrej. Nuk është iman i drejt derisa ta përmison zemrën, atë zemrën e pastër, nuk ka mundësi me përmisu zemrën derisa ta përmison gjuhën e tij. Çka do të thonë që kjo? Pe marrim një shembull. Ju pe dini çka është pus, bunar. Në për fshatra, në për katune, kanë përdorur përpara bunarat, edhe sot asaj dite përdorin puset. Kurse sot në kohën e teknologjisë, kohën e, më thënë, sendeve të mira, sot qeshmën të goja e kemi. Tona të mirat na i ka ofruar Allahu subhanahu wa taala, kurse sot neve puset të cilat i dërgojmë ose bunarat për një hap i çojmë në vendet e Afrikës atë ku është nevoja më e madhe, apo? Bunare si bunar, na e dim çka ka atje ujë, apo poshtë. E për me shku ti me marr ujë pi bunarit me çka duhet? Është ajo kofa, apo? Është ajo kofa që rrin një kofë çdo herë aty se për ndryshe s'u shkon ti atje vetë me çit garuzhdan me marr ujë. Është ndoshta thellë 15-20 metra çaj kofa duhet me shku deri poshtë, pastaj me ngre ujin deri në alt. E tash bunari është zemra. Bunari është zemra e njeriut. Kurse çajo kofa është gjuha e njeriut, gjuha. Tash pse njeriu shkon te bunari me pi ujë? Kur të marrësh ti e gjun kofën atje poshtë, edhe kthen nalt për me pi ujë, kur e kshyr ujë i keq, a e pin as e pin? Po se pin sepse ka dalë pi zemrës të keqe, ka dalë pi bunarit të keq. So është pusi i pastër, duhet pastrohet, se marrë smuje. Po nëse e gjun kofën, e ngren ujin lart, kur e sheh ujë i pastër, akull, edhe dhom ti pin, ka dalë prej bunarit të pastër, sepse e tillë është edhe zemra e pastër, pastaj zemra e pastër dalin fjalët e mira. Zemra e keqe dalin fjalët e këqija. Bunari i keq atje në fund del ujë i keq. Bunari i mirë atje në fund del ujë i mirë. E të tillët jemi edhe na sot, edhe kjo kohë që po jetojmë na sot, edhe shumë prej muslimanëve na sot nuk pikushtojmë rëndësi këtyre dy seneve, zemrës edhe gjuhës. Pejgamberi alayhi wasallam e ka kap gjuhën para sahabëve, gjuhën e ka kap. Ka thonë kufu alejka hadha, runi këtë gjuhën, se ka thonë gjuha ta bon futesh në xhehenem. Allahu na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Lusim Allahun subhanahu wa taala që Allah të na përmirësoj zemrat tona edhe gjuhët tona ya rabbel alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah, ya Rabb. Alhamdulillah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Të nderuar vëllezër xhamatllin, të nderuar besimtar, hadithin e Resulullahit e dini të gjithë. Njëherë pejgamberi alayhi wasallam duke ndenjur me sahabët, si zakonisht e ka pas, ja u parashtër një pyetje pejgamberi alayhi wasallam sahabëve dhe i tha: "Atadruna man al-muflis?" Çka ka qenë e pyetja pejgamberit? "Atadruna man al-muflis?" A pe dini tha pejgamberi selam se kush është muflisi, kush është i falementuari, kush është fukaraja? I falementuar fukaraja, do të thënë dikush kur hin me një biznes, hub në fund, s'ka kur gjë. E ka hub biznisen. S'mund me vazhdu, ose është 9-0. Pejgamberi pyet sahabët, a pe dini kush është fukaraja? A pe dini kush është i falementuar? Tha, ja Rasulullah, tha, fukara është e njëri i cili la dinara wala dirham leh. Një njëri i cili s'ka as dinar, as dirhem, i çet shuplakat apo duart në xhepa, s'ka shka me nxjerr, kur gjë. Pejgamberi alayhi wasallam diçka i tha. Tha, i falementuar fukaraja është tani njëri në ditën e Kiametit. E ka krahasu Resulullahu fukaran e kësaj dynjaje me fukaran e ditës së Kiametit. Ka dallim fukaraja i kësaj dynjaje i cili zgat dorën për një kashorë bukë. Mi shif fëmijët e vet, s'ka fuqi materiale, s'ka kur gjaj, kurse fukaraja e ditës së Kiametit është krejt diçka tjetër. Tha fukaraja, tha pejgamberi selam është një njeri në ditën e Kiametit i cili ka me dal para Allahut azza wa jall me punë dhe vepra të mira, me namaz, me zeqat, me agjërim, subhanallahu, me lexim të Kuranit, me shumë vepra. Ka bë punë sa malet edhe kodrat. Po pastaj tha pejgamberi alayhi wasallam, gjitha çto vepra, edhe punët e tina që ti muflisit, që ti fukaras, që ti të falementuarit ditës së Kiametit i cili ka me dal para Allahut me shumë punë dhe vepra të mira, krejt kanë me ju bo zero. Kretë kanë me shkue. E qysh? Pse? Tash në e për marri, unë e për thëmë, që kjo zemra dhe që kjo gjuha. Kush ta bën? Ta bën gjuha, kanë thënë populli. Kush ta bën? Gjuha. Gjuha ta afron, gjuha të largon. E pse ky njeri që shtut, po shumë bre ka lexu Kur'an, po shumë ka dhënë zeqat, po shumë ka ndihmu, po shumë ka fal, shumë ka dhënë zeqat, po para Zotit kretë që kjo zero. Pse? Tha pejgamberi alayhi wasallam, daraba hadha. E ka rrej ato. I ka mshu ati. E ka përgoju ato. E ka shpif ato. Po s'kalon. Të keqe pa e bo. Të keqe s'kalon pa e bo. Allah më na ruajt. Edhe në fund tha pejgamberi alayhi wasallam, kur mos ka me pas punë dhe vepra të mira, kur gjë këtë zero kanë më bë, sevapët e veta që i ka bë diçka do sevapët që i ka bë, kam i dhon sevapët e veta që atij që i ka bë hak, atyre që i ka bë pa drejt, ky kam i dhon sevapët, atyre ata kanë më dhon gjunat, ndrim. Çështu është në ditën e Kiametit. Ndrohen senet, sevape me gjunahe, gjunahe me sevape, Allahu më na ruajt. Allahu me na ruajt. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu me na udhëzoj ya rabbel alamin. Ajo çfarë po du veten edhe juve më ju këshillu, më i pari veten, pas edhe juve të nderuar vëllezër, sa të mundemi ta përmendim Allahun. Sa folim keq për diko, sa përgojojmë, sa asi ta rrym gjuhën. Ta rrym gjuhën. Ta rrym zemrën. Nëse dojmë nesër ditën e Kiametit që kjo zemër me qenë e dobishme para madhërisë Allahut edhe me zemër me hinë xhenet ya rabbel alamin. Sepse ka shumë për njerëzve që thojnë, wallahu hoq, unë e kom zemrën e mirë. Ata ignorantët, ata xahilat, thojnë e kom zemrën e mirë. Ndoshta e kanë ata zemrën e mirë sepse keq zbojnë. Po kur ti sheti ata kështu të burra të mirë, po që vetëm namazi i mungon, veç sejdë i mungon, veç sadakaja i mungon, veç agjerimi i mungon. Thot vallahu hoxhu në kërkuna kesh spiboj, unë për minimu japi që mungu i ka namazin, mungu i ka disa sene, kur e këshysh nonën tjetër për aty në vllaznive tonë që i falen e që i bohën, la ilaha illallah, çka e të bo marrë ti? Ti ja pe fal namazin.
Atëre namazet ty s'po të largon mbi punë vetësia. A je tu e kontrollu vetën tënë? Nale gojen. Ka kujdes shikimi jot. Duhet me pas kujdes në dëgjimi jot. Duhet me pas kujdes ti ku po shkon, ti çka po prek. A ki marrë këtë din, qysh po ki sheftia? Që ky njeri edhe që i falet, edhe që i bën, qyre shkosht rreziku i tij në ditën e Kiametit. Ndoshta që ky xahili s'din hiç kur gjon, ndoshta arsyetohet për xhehlin e tij. Wallahu alem, Zoti di më së miri. Ja Rasulullah tha këshillom, tha shka me bo, tha la yazalu lisanaka rataban min dhikrillah, le të jetë gjua jote e lagur pi përmendjes së Allahut. Ti ruajmë zemrat tona, mos të paragjykojmë, të mendojmë mirë, të pendohemi, ta përmendim Allahun subhanahu wa taala, të arsyetojmë, të falim, të japim çata që zvim, na i shkojmë, s'është problem. Tjerë s'po na falim, na i falim, edhe me zemër i falim, është nesër dita e Kiametit do të dalim para madhrisë Allahut edhe do të pyetemi. Thot Allahu subhanahu wa taala me këtë ajet përfundoi: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Keni frikë asaj ditës kur kena me shku te Allahu subhanahu wa taala. Allahu na përmirësoft zemrat tona, e zemrat e juaja, e zemrat e familjarëve të juaj. Allahu na përmirësoft me zemra edhe gjuhët tona. Lusim Allahun subhanahu wa taala që nga gjuhët tona e gjuhët e juaja mos del vetëm ajo çfarë Allahu është razi. Dhe lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu xhelle xhelaluhu më nai forcu dhe më nai përqendru zemrat tona, ashtu siç ka bëu dua pejgamberi alayhis salam, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. O Allah, o krijuesi i gjithësisë, ya Rab, o ti i cili ki zemrat tona në dy duart e tuaja, apo në dorën tënde, ja muqallibal qulub, o ti i cili i rretullon zemrat tona në dorën tënde, forcoi zemrat tona në rrugën tënde, ja Rabbel Alamin. O Allah, udhëzon na neve me neve, udhëzoj dhe të tjerët. O Allah, fal na neve e me neve fali dhe të tjerët. Udhëzoj familjar ton. Ja Allah, udhëzoj familjar ton, pre prindërve, pre motrave tona, pre vllaznive ton, pre akrabullokut ton. Udhëzoj xhamatet ton, ja Rabbel Alamin. Udhëzoj xhamatet tona, ja Rabbel Alamin. O Allah, zbrit rahmetin mesin ton dhe pezulloj hidhrimin pi kokave tona, ja Rabbel Alamin. O Allah, bëna haram për neve zjarmin e xhenemit. Ja Allah, bëna nasib xhenetin ton, ja Rabbel Alamin. O Allah ynë, o Zot ynë, ja Rabbel Alamin, shtona diturit dobishëm, ja Allah. Shtona diturit dobishëm, ja Allah. Ja Allah, lehtësona sprovat e kësaj dynjaje, ja Rabbel Alamin. O Allah, na shto jetën të jetojmë dhe bëjmë punë dhe vepra të mira dhe na mundson nesër që të ringjallemi nesër para te dalim me zemër të pastër, ja Rabbel Alamin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقم الصلاة.